Të gëzuar pasi finalizuan me sukses tri vitet e gjimnazit, por edhe disi të trishtuar pasi me shumë gjasa, jeta do t'i qoj ata në drejtime të ndryshme, ndoshta edhe larg njëri tjetrit. Kjo ka qenë dita e fundit e maturantëve të gjimnazit Gjergj Kastrioti Skënderbeu në qytetin e Durrësit, të cilët qëndruan në bankat e shkollës për tri vite me radhë. Të përlotur, por edhe mirënjohës në të njëjtën kohë për mësuesit e tyre, kjo ditë për ta është shëndëruar në një nga ditët më të veçanta të kësaj periudhe të rëndësishme të jetës. Të organizuar nga mësuesit e tyre kujdestar, nën kujdesin e veçantë edhe të drejtoreshës së këtij gjimnazi, çdo klasë maturantësh ndau momentet e fundit me më të veçrit e këtij gjimnazi, duke festuar edhe nën tingujt e muzikës. Të mbërthyer nga emocionet e shumta, të cilat shtohen dita ditës pasi edhe provimet janë shumë pranë, maturantët e këtij gjimnazi u shprehen se këto momente janë të paharrueshme për secilin prej tyre. Sot finalizum 3 vite shkollë në gjimnazin Gjergj Kastrioti, ishte një eksperiencë shumë e bukur për ne. Jemi shumë të kënaqur që kishim gjithë miqë e shokë. Faleminderit. Këto 3 vite kanë qenë mrekullueshme. Nuk e di shkoa më e mirë me emocionuese. Kam 3 vjet në gjimnazin Gjergj Kastrioti, ka qenë një nga eksperiencat më të bukura të mia jetësore. Nuk do harroj askënd këtu, duke filluar nga mësuesit e deri te shokët e klasës normalisht. Sot ishte akoma më veçantë për ne, për shkollën. Shpresoj që ja dolë mirë dhe shpresoj të kem fat. Jemi shumë të lumtur, zita jonë, do kemi nostalgjit për këtë ditë, është vetja më e bukur që ka shkolla jonë. Si kanë kaluar 3 vite pranë këtij gjimnazi? 3 vite kanë ikur dhe nuk kanë ndjerë fare dhe ne jemi shumë të lumtur që kemi qenë nxënësit e Gjergj Kastriotit. Prohorit më të shumta, lot gëzimi dhe hidhërimi në të njëjtën kohë. Fishek zjarri shumë ngjyrësh. Kjo ishte atmosfera e krijuar nga vetë ata, të cilët në ikje urojnë për njëri tjetrin më të mirat dhe premtojnë se kjo miqësi e krijuar në këto vite do të zgjasë përgjithmonë. Përfundimi i ciklit të tyre të studimeve në gjimnaz tashmë do të pasohet nga një tjetër periudhë studimesh, madje edhe më e rëndësishme.